Ëndrat e këqija, markthet, përse i shohim, mesazhet që na dërgojnë dhe a mund t'i shmangim. Ato janë më shumë se të këqija, janë të martëshme, torturuese dhe përndjekse. Pikërisht kur ne kemi nevojë për të pushuar, ata vinë e na marrin gjithçka duke na lënë frikë, panik dhe tmerr. Gjumi i shqetësuar, zgjimi i papritur, të qara në mes të natës, padyshim që janë ankthe. Një fakt normal, madje i dobishëm për psikikën tonë, sepse ndihmon të harmonizoj frikat tona. Psikolog dhe neurolog vinë në ndihmë të pyetjeve tona për të kuptuar se çfarë ndodh kur gjumi i mirë bëhet një ankth. Çfarë janë ëndrat e këqija? Janë ndryshime të gjumit e të ëndrave, ato vinë në formë të ndryshme. Për shembull, ëndrat e fëmijëve. Ato janë më të njohurat. Në këtë rast flitet për pavor nocturnus, ndodh që fëmijët të zgjohen në fillim, por pa kujtuar asgjë nga ajo që po ndërronin. Zakonisht pavor nocturnus është gjeneruar nga imazhet e tmerrshme dhe në fakt fëmijët duken të terrorizuar. Së bashku me somnambulizmin, paraqiten ndryshime tipike të gjumit të fëmijëve. Zakonisht ndodhin në moshën parashkollore për shkak të ankthit nga ndarja e prindërve apo nga frika e braktisjes. Janë fenomene absolutisht normale, bëhen patologjike vetëm nëse ato bëhen të përditshme. Edhe të rriturit shpesh kanë makthe. Sigurisht, është një aktivitet normal i psikikës, ndodh shpesh që ëndrat degenerojnë në ngjyresa negative. Nuk është për t'u shqetësuar, makthi është një mënyrë normale reagimit të trurit me akthet e përbashkëta, me frikën apo me traumat e vogla të jetës së përditshme. Një nga shkaqet më të zakonshme është përdorimi i alkoolit, një substancë në gjendje të ndryshojë superegon ton. Në fazën e zgjimit, alkooli jep eufori. Në fazë gjumi, alkooli transformon superegon ton, ose ideali supozuar ku ne tentojmë me sjelljet tona në diçka negative. Edhe abuzimi me medikamentet farmaceutike dhe drogat krijojnë makthe. Cilat janë format e tjera të makthit që ekzistojnë? Ka ëndra të frikshme ose makthe të vërteta që nuk ndodhin gjatë fazës së REM, por në fazat e para të gjumit. Janë ëndra të këqija që nuk gjejnë zgjidhje, mbeten konfuze, jo koherente dhe gjenerojnë ankth. Ndërsa makthi tradicional ndodh në fazën REM, Rapid Eye Movement, apo kur ëndërrojmë, makthi nuk është tjetër veçse një ëndër që merr një rrugë ndryshe dhe bëhet diçka e keqe. Por kini kujdes, makthi ka gjithmonë një funksion të harmonizimit. Makthi i vërtet ka të bëjë me gjëra që janë të pamundura të ndodhen. Është një mekanizëm mbrojtës i psikikës tonë. Edhe në ëndër mund të shfryj frikën më të madhe, por që nuk të privon kurrë nga një rrugë dalje. Hap në sytë dhe të jeni të vetëdijshëm që vetëm keni ëndërruar. Ka pasur ulumtime tek të mbijetuarit e Holokaustit dhe fëmijëve të tyre. Asnjë nga personat që ishte në kampin e përqendrimit nuk ka ëndërruar kurrë gjatë natës. Por megjithatë kanë ëndërruar fëmijët e tyre. Kampi ishte për fatin e tyre një gjendje monstruoze, por e pamundur. Mbetej si një frikë e thellë, por ende i paëndërrueshëm, ndryshe nga ata që e kishin jetuar në lëkurën e tyre. Kur makthi bëhet patologjik? Nëse është i përsëritur dhe i vazhdueshëm, është tregues se një sikletje apo gjendje së ankthit, por është e pamundur të përgjithsosh sepse mund të jenë shumë motive pse bën makthe të shpeshta. Çfarë janë iluzionet hipnopompik? Imazhet më së shumti monstruoze, të cilat vijnë kur është momenti për të fjetur, e quajmë si të menduarit vizual. Është një ndryshim normal i gjendjes së vetdijes tipike në fazat e gjumit. Përse të flesh mirë është e rëndësishme për psikikën? Një foshnjë ende në barkun e nënës fillon të ndërrojë në muajin e tretë të jetës. Ky aktivitet moderon qarqet nervore dhe mbron sistemin nervor qendror. Shkaksia e ëndrave të këqija. Për shkak të stresit, vuan edhe sistemi jon imunitar. Çrregullohet puna e hormoneve, lodhen muskujt dhe raskapitet organizmi, që shpesh shoqërohen edhe me sëmundje. Për sa i përket trurit, stresi kronik di të shkaktoj humbjen e kujtesës dhe shfaqjen e ëndrave të këqija.
Ekspertët thonë se truri i cili është ngarkuar me mendime të rënda të cilat nuk di si ti përpunoj, ndihmon e gjen në ankthin e natës. Ëndrat e këqija janë një formë mirë për të tejkaluar momentet stresuese të cilat në këtë mënyrë bëhen më pak të rrezikshme për shëndetin. Sipas shkencëtarëve amerikanë, ëndrat duhet të konsiderohen si psikoterapi. Në to mund të gjejmë shkaktarët e mundshëm të nervozës sonë dhe sugjerime se si ti tejkalojmë ato. Nëse gjatë gjumit jeni të friksuar ose të turpëruar, mendoni pse ndodh kjo. Pastaj pyeteni se çfarë u shkakton ndjenjat e njëjta dhe kur jeni zgjuar. Për shembull, ndoshta mund ta kuptoni se keni thënë ose keni bërë diçka jo të mirë në punë, ose keni nevojë të kërkoni dikujt falje ose të jeni më të kujdesshëm në të ardhmen. Shkencëtarët besojnë se ëndrat e këqija të përsëritura mund të sigurojë të dhëna të rëndësishme për shëndetin dhe madje edhe shenja paralajmëruese për sëmundje të afërta, nganjëherë disa vite para se të shfaqen simptomat. Kohët e fundit, studiuesit zbuluan se ëndrat e këqija të para në mënyrë të rregullt në fëmijëri mund të jenë një shenjë e hershme paralajmëruese e çrregullimeve psikotike më vonë në jetë. Studimi i publikuar në revistën Sleep ka gjurmuar 6800 fëmijë dhe gjeti se ata që kishin ankthe të shpeshta 2-3 herë në javë mes moshës 2 dhe 7 vjeç kishin 3 herë gjysmë më shumë të ngjarë që të kishin një përvojë psikotike të tilla si alucinacione apo të dëgjonin zëra gjatë adoleshencës. Hulumtuesit thanë se ëndrat e këqija të shpeshta mund të tregojnë se fëmijët po përballen me trauma emocionale, të tilla si abuzimi apo ngacmimi në jetën reale. Ata thanë se përdorimi i videogames të dhunshme dhe të kompjuterëve pranë gjumit mund të luajë një pjesë të rëndësishme. Është e mundur që ne mund të përjetojmë kërcënime të tmerrshme në ankthet tona dhe mund të praktikojmë trajtimin e tyre në jetën reale. Por ëndrat e këqija mund të tregojnë një problem themelor fizik që po ndërpret gjumin ton si në ëndër. Ne vetëm ëndërrojmë vetë gjatë fazës së njohur si lëvizje shpejtë e syve. Ne përjetojmë REM, një gjum shumë të lehtë, mesatarisht 4-5 herë në natë. Ëndrat e rregullta të këqija mund të jenë të lidhura edhe me probleme të zemrës. Njerëzit të cilët kanë ëndra të këqija të rregullta kanë 3 herë më shumë gjasa të vuajnë rraje zemre të parregullta, sipas një studimi prej më shumë se 6000 të rritur të publikuar në Journal of Medicine në vitin 2003. Dhimbjet e gjoksit ishin 7 herë më të larta në ata që thanë se shohin shpesh ëndra të këqija. Kuptimi këtyre ëndrave të këqija mund të ndihmoj për të hequr qafe një herë për gjithmonë. Çdo gjë fillon me ndallimin e tyre. Specialistët dallojnë ëndrat posttraumatike me ëndrat idiopatike, që do të thotë se ne nuk e dim për çfarë shkaku ato na vijnë dhe pse i shohim. Në përgjithësi mendohet se ëndrat e quajtura idiopatike nuk reflektojnë trauma, por ndoshta ato kanë të bëjnë më shumë me lidhjet personale, me lidhjet me të tjerët, me prindrit ose me bashkëshortin. Stresi dhe ankthi mund të shkaktojnë gjithashtu ëndra të këqija, humbja e punës, dështimi personal ose profesional, ose ngjarjet shqetësuese mund të ndikojnë në cilësinë e gjumit. Por marrja e medikamenteve të caktuara mund të lidhet gjithashtu me ëndra të tilla, veçanërisht nëse barnat ndikojnë në nivelin e neurotransmetuesve, sikurse janë ilaçet kundër depresionit ose sedativët. Ne nuk jemi të gjithë të barabartë para ëndrave të këqija. Për shembull, njerëzit që vuajnë nga depresioni, skizofrenia ose ata që janë duke u përpjekur për të lënë alkoolin, janë më shumë në rrezik. Personat krijues gjithashtu bëjnë më shumë ëndra të këqija sepse ata kanë më shumë qaste në imagjinatën e tyre dhe në emocionet. Çfarë duhet bërë për të pasur një gjumë të rehatshëm? Kur na del gjumi për një ëndrë të keqe, është akoma më e vështirë të na zër përsëri. Frika e rënjes përsëri në ëndër të njëjtë emocionet bën që të mos na zër më gjumi. Atëherë duhet të përpiqemi të rifitojmë qetësinë duke përdorur teknika relaksuese të njohura si yoga, meditimi, frymarrja e të tjerë. Ose të mund jetë e dobishme të shkruani në një letër ëndrën në fjalë, gjë që do ta lehtësojë analizën dhe kuptimin e saj. Pse shohim ëndra të këqija dhe çfarë nën kuptojnë ato?
psikologët zakonisht e përcaktojnë një ëndër të keqe si një makth. Shumica e fëmijëve shikojnë makthe, disa çdo natë, disa rriten me to. Të rriturit me makthe të vazhdueshme marrin trajtime për këtë. Ankthi. Shpesh njerëzit që përjetojnë ëndra të këqija natën janë më të friksuar gjatë ditës. Shumë njerëz me makthe të shpeshta gjithashtu raportojnë të kenë parë shumë ëndra të gjalla e të bukura. Shumica e ilaçeve që marrim rrisin ëndrat e këqija, gjithashtu rrisin ankthin në përgjithësi. Vetë ëndrat e këqija ndahen në dy kategori. Njëra është shumëllojshmëria e ëndrave të këqija, si shumë ëndra të tjera. Ato kanë një tregim fantastik dhe kërcënime tmerruese si ato që shohim në filma fiction. Të gjëmon një magjistare, të mungojnë dhëmbët ose pjesë të tjera të trupit apo në mënyrë të pashpjegueshme vret dikë. Disa njerëz duan t'i dalojnë ëndrat e këqija, ndërsa disa të tjerë i shohin ato si interesante. Madje disa i shijojnë ato. Kemi dëgjuar shumë njerëz që i krahasojnë maktet e tyre me filma horror. Ëndrimtarët e preku nga ëndrat e këqija nuk duhet thjesht të përpiqen t'i shtypin këto ëndra. Është më e dobishme të reflektosh mbi ëndrat dhe t'i interpretosh ato. Mund të fitoni një uri për streset dhe frikën. Ëndrat e këqija mund të inspirojnë tipat kreativ. Shumë shkrimtarë dhe artistë kanë përdorur ëndrat për punën e tyre, por ëndrat e këqija kanë një normë të lartë për fshirje, ndoshta nga që janë dramatike dhe të fuqishme. Kategoria e dytë e ëndrave të këqija është ajo që asnjë nuk dëshiron ta ketë, mangthet posttraumatike. Pasi një person ka pësuar një ngjarje të tmerrshme, ata kanë tendencë të shohin këtë ngjarje në ëndra. Në një herë të plotë, por dhe pjesë nga ngjarja. Këto makthe arrin ta traumatizojnë më tej personin, duke i bërë ata ta ndjejnë ngjarje në moment edhe nëse ajo ka ndodhur vite më parë. Këto lloj ëndrash nuk janë si të tjerat dhe ndryshojnë nga kategoria e parë e ëndrave, por të dy kategoritë ndodhin kryesisht gjatë lëvizjes së shpejtë të syve gjatë gjumit. Ëndrat posttraumatike ndodhin gjatë gjithë fazave të gjumit. Të gjithë viktimat e ëndrave posttraumatike duan t'i ndalojnë me patjetër ato. Fatmirësisht, ekziston një trajtim i mirë që mund t'i ndihmojë. Ekziston një pikë në përpjekjen për të kuptuar pse ndodhin ëndrat posttraumatike. Trajtimi më efektiv është ajo që quhet terapia e imazhit. Shumë persona që shohin ëndra besojnë se janë në gjendje t'i shpjegojnë vetë me fjalët e tyre ëndrat që kanë parë, por shumë të tjerë kërkojnë terapist për shpjegimin e tyre. Prindrit mund t'i ndihmojnë fëmijët të kuptojnë ëndrat e këqija me disa pyetje të formuluara me gjuhën e fëmijës. Fëmijët janë gjithashtu subjekti një tjetër fenomeni të frikshëm të gjumit, tmerret e natës. Kjo është një gjë e rrallë tek të rriturit. Tmerri gjatë natës nënkupton zgjimin duke bërtitur par një arsye të vërtetë. Fëmijët që i përjetojnë këto i friksojnë prindrit me pritmat e tyre, por bien në gjumë përsëri pa e mbajtur mend se ç'i ka ndodhur. Kur zgjohen në mëngjes, tmerret e natës nuk ndodhin më me kalimin e viteve, edhe numri i makteve ulet, por ka shumë të rritur që vazhdojnë të përjetojnë edhe në moshë të madhe.